Qifi madh, quna të indrit më neron, jont papam, fest më të modhe ke shpia, ha ma këputja, ha. Qif më të modh, nuk ka pas një ke shpia teme, në kur këna botë qënë e vogullë së natë, nuk ka pas që feste. Pse do thoi njo, se para 25 vjetësh kur pat mur Interi Kupën e Kampioneve, na pat ble baba i televizor. E në unë kisha 25 vjetorin e televizorit, ne i thash Selvijes, me qërë do me qërë asë nëllët madhënin tatën në shti, kur ja këpot Selvija, na qa me prajër në plajë se na ka dul kolori fare. Në plajë, po sa qodha me në plajë i thash para 20 vjetëve, kur dul boje të... Të më ketë ardhi në alon e kaptinës si me mra Tyson i më grësht. Se këshu e ti, tha, humoristi madhë, haj se në nëjtë e menin, haj në qonë plajë. Unë nëjta, haj se potu dhe naftën, tha, sa tha potu dhe naftën? Oh, direkte ke karburanti. Një ti shku aty, në udhi 15.000 lekë, që thashe ti gjithë ta nga lekë. Se gjithë ma ka 2.000 lekë komodhë. Sa mos më ndrysh kësërbatori, për zotin. E ne, unë nisëm, 15.000 lekë, tha Silvia, me udhë karburante, qërë thuti, po i mje 500 lekë litri, me i tha, që bojë, që të bojën? Zdrypë, tha, hiki me tren, 800 lekë robi, vajti ardhje. Qërë thuti, me i tha, shtiki me tren, unë s'kam nërmen, më mire cikim komi, tha, se më shpejtë të robi, se sa treni, për në tregoke dit, hiki me trenun. Ne ise, unë nisëm, një të nisë, 25 minuta me dalë prej leprake, dullëm, op, arritëm në plajsh. Vrej aty të dy me Silvijen kishim të njëjtin menim, pa më vërshit se s'po folqim. Menimi ishte, mos kena në të rrugje rrugën valë, nuk dishim as i gjo. Qere të bojshim, kur tha Silvija, ora madono, mos i na mlaqë në këtu e? Pa qaj laqë i thash, pa të kishim qenë e mlaqë, do duk të i dyqon që thot, shesim mishderit të vogël, se s'ton do të gici ato, a mure veshti. A në nese qere të boja, pa më... Kap takoj palec aty, palec rogar. E në i them, o daje, se jo mja bëngji, i thash. Sa i kom thonë mja bëngji, si mu ka dridh mishi, valaj. Se si mu ka duk vetja, se kësha pravu njerë me qenë mja bëngji vetë, valaj. Spas ka pas gjo më të cikleqme. I thash, ej, ka hiket për plash, këne i turp njerë, për se di, filloj të më qesh më surrat, qërë e ke që qesh, pa më plash me pra je, pa ku o deti me këtu, i thash, këtu ka pas duka një e hytë, është i s'duket as deti, ku o? E, pa këshu bo, këtu pas ka i hotel e soflacher, hotel soflacher, ishte shduk qdo gjomë e, qërë të bëshon? A mos jina në firë mërda, i thash e bëjo, qa firë jemë më qesh të prap, ti e këtu, thak, ti e ka Polonia më durës, ue, që i këj modi, i thash, kur më thamu, api që i kraun është i qërë, do refugjat në Argentinit, i më thamu. Ka qëkoj menja, tu i thash me qëfun komun më Argentinën, për jam më pra qëkru Maradona, këtu ke në bluzë në Argentinës. A jem të rezitë, o jam më donë mërda, i thash qiki. Qiki i modh fari, i thash, qiki i papam, që ka forma kaptinës e pashës ishte të rëndës, për zotin, e kishte kaptinën më rapat shtypme, kapilja... Kapilin e disi e kishta jo, si të gënë në shtrije i shty për zotin. Ishte për shtatë më me formë në kaptinës. Nese më tha Silvia Hiki më Ramadono, 10.000 lek gjobë, thaj, se jeni refugjat. Ja dhash qërë të bojshë, sa unë isa Silvia, 25.000 lek pa rritë alake plajji, në qmine! Pa prejtë me qërë të bojmë, i thash, unë isa, hajde lajna këtu këtë uta, tha, të bëjmë plajshin këtu, se mës në kapin e tjetër. I gremë mës të qërë kaptinën, i thash, unë tifozit të rënës, do bëjmë plajshin këtë uta. Për në të gogë këti. Ne e se mo arritëm ke i liria. Një të arritë ke i liria, parkingu më, fus maqinën në ty, tak, zdrep. Kur vje njoni marë këtë letrën, da e tha, ne mos e umë, hajde, thash modernizimi, modh, hajde, ne e se mo, hiki kerona, kur shof, e kishin bë me stola lecke, më vone mura veç që ju qushin shëzlona. Shkoj aty njit njull qadrën, kur vje njoni 2 metra, halale, ho me i the, që reali ki, po, 5.000 lek shëzloni, 3.000 lek qadra. Ue, qërë të time, me gjithmen, për jo mërda i thash, se s'kom bërdona si lek, o, toka ti me thare. Ha me marrë në Tiron, thash ta ka disun, 2.000 lek hapin kom për ta qojnë. Që kur të kalosh e tjetër, ta bosh me trapsh, të të bi 6.000 lek për zotin i thash. Ne e se mojë mura qadrën me gjithë Silvijen hika, hika i qikë mua një për zotin, kur vjej 5.000 lek shëzloni, 3.000 lek qadra. Prape,
qërtë bëshëm, hikë me anej, o lale, po ti si e ke, si të thonë ato, tha. Më thani, tha, shë 5.000 lek, shëzloni 3.000 lek qadra, po qali ke me ato ti mërdaj, e cë mërdaj këtu, tha, 3.000 lek, shëzloni 5.000 lek qadra. O, ti qike më i modhi, thash, hika me qërtë bëshëm me jau, hecë, hecë, tha Silvia, hecë përpi me kafe së o këputëm, sa do, u qip, në ju, i thash Silvijës. I them atë kamarit, e ti qikë daj, po, sa lek bëm ullë këtë klubi. O, pa lek, tha, po, në bot me fiksimër, daj, shdo gjo me pare. Ullëm, tak, i thash në bot du kafe, i proni, në bine dy gota ujë, ku ka ujë këtu e, me bidon për deshe. Mirë me bidon bjerë, se nardhëm i thash, mo, e pim, kur vje fatura, 3.000 lek du kafe, 3.000 lek du ujë, 6.000 lek. O, lale, i thash, e cjerë, ha, me tha, mëse ke në të rrugjër këtë faturën, i thash me këto që po hajnë pesh këtu afer nesh me dajë. Ja, me jathë, nuk bëhet laf me lak e për ti pagujt, me gjithmeni këtë qartë bosh, po qo kjo 3.000 lek ku i thashe dajë, në thuj qas mund një shërok i ujt pakten. Ja, me kajqba, po kafen ku e keni qitë për deti, i thash perle shkjoj se në qmenet. I ka me hecë, hecë, sa ko mecë ma mu ka duk vetja si Ramadon Kruzoja më për zotin me. Arrita me i vend, kësru ma fare me pys njonin, ku jena këtu mërdaj? Në golem, tha. Me gjithmen në goleme, hecë mi këthejna, a ka plash mama, ku ta një qadrën? Ku ka me ke i vend, tha, një nga spileja, tha, ngule qadrën po s'ka det, tha. Po në komaj për plash me jao. Nese mu u këtheva. Unë të vikë të thosh, po unë të paguj tokën e në mos lajmë, thash, u ktheva, ypa në majqinë, etë Silvije i thash, se s'kom të qaboj, fut në ndosh të dy, u udhimi që kryp, e në po lajmë në ndoshit, thash, mo i sojësh. Njit nëzë majqinën, kur vijaj, e i parkingut, e kjatë letrën, e komi, thash, bjerë prej qik, ha, pare ta, pra pare, që pare shme, i zatë mi lek parkingu. Si mëri zatë mi lek parkingu, në djorkom. Oh, e ne i minut, po ne i të quet i 10.000 lek, se është logarit që pëshu si 3-10 orë. Ue, u qëmina, Selvije lehe qadrën këtu, i thash, ja ka dison këtyne. Zhvishu, një qku, një të fut nuj, direkte. Ajde, lajnë, e thash, e zdalin fajeron. 4 orë këna nejtë nuj, për zotin, si kalamëj. Nuk dil që më ja fare, për të thona fare. U lam, na u bo, na u dzi buza, mishi, na u bo këshu. Për zotin e, masa ne i këni trupi në uzbut në obo si kam dil deti. Qaf shë gjithë, një dalë, masa ne hikim tha Selvija se o këna lasa për 3 muaj bashkë. Dullëm, kur vje njoni. Hare, home, pare, tha. Pra pare, qërë pare shdo time? Jam pranari deti tërti, tha. Pronar toke në rone kisha papa, pronar deti valaj, nuk më kishë zonë e rveshin në sytë. E, jem të rezit e parti, kom këtë rrypë në ujtit, tha këtu ku lajmë paguin parët. Ue, u qëmina, në ratë fikët të dyve. Kur një gjoj, ertë finalja modhe, Selvija një tonë rejtë, të këtë plasi tsunam, po tsunami së ardi nga deti, ardi karona. Kur shikoj gjithë pronarët, u i dhonë Selvijës ka 50.000 lek. 10 pronar nga 50.000 lek, 500.000 lek. Qërë i thej më i thash që po t'japin paret me jau. He qërë i thash me Ramadon, po na qmejnën tha mërdoj. I thash, a bjerë një gjikë paret, qërë paret do t'i? Bjerë një paret, se jonë pronarja dilit. Pa dil, s'ka jetë. He sa u gëzova më jau, o shë modhe për zotit.